Rritja e fëmijëve në anë të ndryshme të globit. Në Japoni, traditat familjare luajnë një rol jetik në mënyrën se si rriten fëmijët. Ata mësojnë rëndësinë e respektit, punës në grup dhe përkushtimit që në moshë të vogël. Kjo ndihmon në formimin e karakterit të tyre dhe në zhvillimin e aftësive sociale që janë thelbësore për jetën e tyre të ardhshme. Sistemi arsimor në Finland është I njohur për qasjen e tij ndaj mësimit që përqendrohet tek fëmia. Kjo filozofi ndikon pozitivisht në zhvillimin e fëmijëve duke I bërë ata më të pavarur, krijues dhe të gatshëm për të mësuar. Finlanda vlerëson mësimin individual dhe ndërton një bazë të fortë për të ardhmen e fëmijëve. Në vendet skandinave, lojrat në natyrë janë një pjesë thelbësore e fëmijërisë. Kjo ekspozim ndaj elementeve natyrore ndihmon në forcimin e trupit dhe mendjes, duke inkurajuar fëmijët të jenë aktiv, të pavarur dhe të zgjuar për të zgjidhur problemet. Në Serbia, një balancë mes metodave të disiplinës dhe lirisë së zgjedhjes së fëmijëve inkurajon pavarësinë dhe zhvillimin personal. Kjo qasje ndihmon në formimin e individëve të përgjegjshëm që janë të gatshëm të marrin vendime të informuara dhe të respektojnë kufi. Italia ka adoptuar filozofin Montessori në edukimin e fëmijëve, e cila thekson mësimin e pavarur dhe eksplorimin personal. Kjo metodë ndihmon fëmijët të zhvillojnë dashurinë për mësimin dhe të rriten në individ të vetë motivuar dhe të vetë dishëm. Në Holand, pavarësia e fëmijëve vlerësohet që në moshë të vogël, duke inkurajuar ata të marrin vendime vetë dhe të eksplorojnë botën rreth tyre me siguri. Kjo filozofi ndihmon në ndërtimin e vetbesimit dhe aftësive të zgjidhjes së problemeve të fëmijët, duke I përgatitur ata për sfidat e jetës. Traditat e bashkëjetesës familjare në Indi luajnë një rol të rëndësishëm në formimin e karakterit dhe vlerave tek fëmijët. Respekti ndaj të mëdhenjve, solidariteti dhe bashkëpunimi janë thelbësore në zhvillimin e tyre emocional dhe social. Në Australi, sportet dhe aktivitetet fizike janë pjesë integrale e jetës së fëmijëve, duke I ndihmuar ata të zhvillojnë jo vetëm aftësitë fizike, por edhe të mësojnë rëndësinë e disiplinës dhe punës në grup. Kultura e respektit dhe përgjegjësisë në Korenë e Jugut ndikon pozitivisht në rritjen e fëmijëve. Mësimi I rëndësisë së respektit ndaj të tjerëve dhe përgjegjësisë për veprimet e tyre që në moshë të re u jep fëmijëve bazat për të qenë qytetarë të mirë. Në rajonet e mesdheut, ushqyerja luajt një rol kyç në shëndetin dhe mirëqenjen e fëmijëve. Praktikat e ushqyerjes të pasura me perime, fruta dhe peshk, promovojnë një jetë të shëndetshme dhe I mësojnë fëmijët vlerat e një diete të balancuar që në moshë të re. Edukimi në vlerat e bashkëpunimit dhe solidaritetit në vendet afrikane përcakton formimin e komuniteteve të forta. Nëpërmjet lojrave dhe aktiviteteve në grup, fëmijët mësojnë rëndësinë e mbështetjes ndaj njëri tjetrit. Mësimi I gjuhëve të huaja që në moshë të hershme në Europë hap dyert e perceptimit dhe të komunikimit ndërkulturor për fëmijët. Kjo I bën ata më të aftë në një botë globalizuese. Festat tradicionale dhe pjesëmarrja në aktivitete komunitare në Amerikën Latine jo vetëm që ndihmojnë në ruajtjen e kulturës, por edhe forcojnë lidhjet familjare dhe sociale të fëmijët. Teknologjia dhe mediat sociale kanë një ndikim të ndjeshëm në jetën e fëmijëve në vendet e zhvilluara. Përdorimi I tyre duhet të balancuar për të mbrojtur mirëqenjen e tyre emocionale dhe mendore. Në Zelandën e Re, edukimi mjedisor dhe praktikat e qëndrueshme janë integruar në jetën e përditshme të fëmijëve. Kjo I ndihmon ata të zhvillojnë një lidhje të thellë me natyrën dhe të kuptojnë rëndësinë e ruajtjes së saj. Në Rusi, leximi dhe tregimet popullore janë thelbësore për të ushqyer imagjinatën e fëmijëve. Ato jo vetëm që I transportojnë në botë të reja, por edhe I mësojnë vlera të rëndësishme. Lojrat tradicionale në Kinë janë më shumë se thjesht argëtim, ato janë një urë drejt të kaluarës. Përmes tyre, fëmijët mësojnë për historinë dhe vlerat e kombit të tyre në një mënyrë argëtuese dhe interaktive. Kanadaja përqendrohet tek sistemi I mbështetjes sociale për të siguruar një zhvillim të shëndetshëm për të gjithë fëmijët. Kjo përfshin qasjen në arsim cilësor dhe kujdes shëndetësor, duke I bërë ata më të sigurt për të ardhmen. Në vendet skandinave, edukimi për të drejtat e njeriut dhe barazinë fillon që në fëmijëri. Ky qëndrim ndihmon në formimin e një shoqërie më të ndërgjegjshme dhe të barabartë. Brazilianët besojnë në mësimin përmes eksperiencës dhe eksplorimit. Kjo filozofi I nxit fëmijët të eksplorojnë botën përreth tyre, duke I bërë ata më të vetëdijshëm dhe më të përgatitur për sfidat e jetës.